Përshëndetje, mirë se erdhët në program, duke patur parasysh që shpirti protestues i këtij populli është në një përgjumje të frikshme, e cila natyrisht do të duhet patjetër të ndryshoj. Programin e sotëm e kam quajtur Anatomia e një proteste të paralajmëruar dhe të domosdoshme. Do të flasin për këtë ish ambasadori në Mbretërinë e Bashkuar Mal Berisha, kolegu im nga Francë Gens Burimi dhe në pjesën e vet Ylli Manjani. Pra praktikisht anatomia e një proteste të paralajmëruar e cila është e domosdoshme. Pa emocion, pa patetizëm, por teknikisht dal nga dal për të dhënë përgjigje disa pyetjeve të cilat do të duhet të përgjigjen sot. Mal, mirë se erdhe në program. Mirë se u gjeta, faleminderit shumë për ftesën. Ndërkohë që përgatiteshin për programin, të pashë që ishe në takimin që Zoti Berisha po organizon me grupet caktuara të shoqërisë shqiptare gjatë këtyre kohëve. Nga televizori, gjithmonë mesazhet janë ato që jepen, të caktuara, një pjesë merr, një pjesë jo. Si ishte atmosfera reale atje? Atmosfera reale ishte, të them, shumë pozitive. Njerëz të gatshëm të cilët janë aq shumë të fryrë dhe të mbushur nga padrejtësitë me të cilat jeton shoqëria shqiptare dhe natyrisht të gatshëm që me bërë shumë sakrifica në mënyrë që ti riaktivizoj nervin popullit shqiptar i cili është në një moment kur nervi i ka vdekur nëpërmjet të një injeksioni propagandistik dhe të një humbje shpresë të tillë ku të vetëm zgjidhja që shohin është emigracioni. Përpara 24 orësh ti bëre lajm sepse ti shkrove në anglisht për lexuesin anglisht folës e anglisht kuptues. Unë kisha quajtur në ambientet e mia 10 komandamentet e keqqeverisjes së një vendi. Janë anglisht, por ne natyrisht do ti analizojmë shqip. Shohim pak, shpresoj që ti nxjeri regjia ja ku janë, atëre hapat që qeverisja e tanishme ndërmori për të shpopulluar, do kësha shtuar unë, vrar nervin analitik të popullatës dhe bërë që shqiptarët jenë të hutuar, të palumtur dhe në gjumë. E para është, pra, dhe praktikisht analiza është e jotja. Praktikisht është që këtu është kriju një përshtypje që mas disa oscilacioneve në proceset e zgjedhjeve tona në Shqipëri, të cilat arritën që në 2013 të jenë perfekt, sepse s'kishte asnjë kundërshtim nga qeverisja dhe asnjë kundërshtim nga opozita, u ndrupu shteti dhe u dorëzu në mënyrë paqësore, siç ndodh në vendet demokratike. Pas asaj filloi procesi i manipulimit të votave, i cili kulmoi me 17-ën duke e diskredituar opozitën dhe pastaj në 21-shin një proces totalisht i manipuluar. Ju keni jetuar në Londër. Unë do t'jap një shembull. Në qoftë se një londinezi, i cili e ka parlamentin britanik si shejt, ashtu siç ka edhe mbretërinë, i krediton kartën me 5000 pound një javë përpara zgjedhjeve, ai ta e votën kushdo që t'jesh. Tani, mendoni që një ishmak që ju ka rrezuar shtëpia dhe një tjetër që ju ka rrezuar shtëpia fare, një fukarar shqiptar, po t'i japish 5 milion në kartën e kreditit ose në llogarinë bankare, nuk t'a jep votën. Pra, votat janë manipulu. Dhe nga manipulimi i votave rrjedhin të gjitha pushtetet e mbrapshta. Dhe nga vota e lirë zgjedhin të gjitha pushtetet e mbarë. Prandaj unë i kam vënë si hap të parë këtë. Hapi i dytë është manipulimi i zgjedhjeve e cila prodhon, vjen, por edhe prodhon një qeverisje të keqe. Këtu mund të më flasësh pak për termin portugez që veshur kësaj. Tani, në momentin kur një qeveri është e palishme, natyrisht që ajo fillon dhe manipulon jo vetëm me votën, manipulon edhe me emrimin e njerëzve, me njerëzve që janë rreth të parit dhe krijon një lloj borgjezie të re. Dhe për këtu në Shqipëri ne kemi një moment kur po krijohet ajo që quhet borgjezia kompradore, e cila është e gatshëm të shes interesat e vendit për interesat e veta monetarë. Që të arrijë deri tek ajo aty, i pari i asaj borgjezie, atyre njerëzve siç janë ministrat tanë sot, të cilët marrin prona në det, të cilët nënshkruajnë kontrata me vendet e huaja në dëm të Shqipërisë, të cilët ulën për shembull, unë shoh ministrin e kulturës. Ministri i kulturës është antar e bordit të Butrindit me emën, jo me titull. Dhe si mos ta nënshkruajë marrveshjen me
njerëzit e Vučićit në Butrin, lidhur me kulturën shqiptare, të cilën e vënë në një platformë me kulturën serbe. Pra kjo është burgjesia komprador, ajo burgjesia re të cilën e krijon ai që do thrasi më vonë dhe që e përdor atë pasaj sipas interesave vetë apo në interes të vendit vet. Shiko, një qeverisje e korruptuar dhe tani më nga institucionet ndërkombëtare, por e nuk ka shqiptar, nuk ka dhe shqiptar të apasionuar e militant të majorancës së majt që nuk e di në thelb që qeverisja e tij është totalisht e korruptuar. Historia pastaj me shqetësimin dhe inatin në fakt për të vërtetës nuk e kemi me të majtë se ia futshin gjumit sa të duan. Është pjesa gri dhe të djathët janë debilituar, deabilituar, pa aftësuar për shkak të injeksionit propagandistik. Domethënë, një qeveri e korruptuar e cila pretendon që ka bërë reformën drejtësi, ka të kryeministrit disa herë, realizon atë të ashtuquajturin mos ndëshkimin e vetes së saj. Mirë, tani dalim ke një term tjetër anglisht që unë besoj që ty të pëlqen. Evil genius. Njerëzit që e instruktojnë këtë qeveri janë evil genius, që do të thotë janë gjenit e të keqes, e djallit. Ata aq mirë e dinë që një qeveri e tillë, e ndërtuar në këtë formë, me vota të zgjedhur, me manipulime, një ditë mund të vijë përpara drejtësisë, sepse kaq keqbërje të mëdha sa zhbohen këtu, dikush, një prokuror, një gjykatës, një ditë do dalë dhe do thotë nal, stop. Por, për të dalë sa e përpara, çfarë bën? Do të shlasim edhe tek shkallët të tjera. Prish sistemin e drejtësisë. Duke prish sistemin e drejtësisë, ata nuk kanë asnjë lloj frike që një ditë do dalin përpara drejtësisë së këtij populli dhe kanë gjetur atë që thash nëpërmjet të një djalli gjenial, formën e vettingut, të cilën se pranon kërkush në botë, por sponsorizon një evil genius dhe në vend të gjithë përpara një qeveri e cila bën çfarë doj, vjedh sa doj, manipulon sa doj, prish çdo gjë që i bën në mend dhe ndërton atje ku sta në mend edhe. Okej, okay, kalojmë përgjegjësi ligjore. Kalojmë tek e 4-a. Një herë që sistemi i drejtësisë e humb independencën e vet, në praktikisht neve këtë tham, qeveria bën praktikisht atë që do. Dhe kjo është një fakt i pamohshëm, i cili kuptohet aktualisht. Durrët e lira. Kalojmë tek e 5-a, i lutem regjia, sepse nuk është kur mal e mjaftushme për t'ia thënë publikut të zakonshëm këtë. Pesa është... Po? Tani, tek pesa. Masi kjo qeveri ka heq nga rruga drejtsin, e ka me minimumin e gjyqtarve, nuk ka korum, fillon e prirë gjykatat e rrethëve, ja qonë ati banorit të Valbonës 6 orë largë me makinë, gjykatën, kur e ka pas gjithmonë një më largë se një orë, si pas principe evropiane, nuk mund të kesh më largë se një orë, gjykatën që ose të më banë të arri bashkën të evropian. Masi ka bërë gjitha këto, nërton atë grupin e vetë, i cili në fakt vepron si një grup i organizuar kriminal. Dhe çfarë bën? Përdor dy instrumenta të mëdha, njërin ligjor dhe tjetrin ekzekutiv. Ligjori është parlamenti, të gjithë çojnë kartonin dhe kush e çon më lart se tjetri. Kur pam për atë si rezoluta për Srebrenicën, nga pikpamja formale. Po, ata ngrenë, ata janë të gjithë të janë piuna të fushës së shau, të cilët lozin me komandë dhe ngrenë kush mundet më përpara që ta shoh ai parë se e ngriti kartonin më lart. Dhe pasaj vjen grupi i dytë, Këshilli i Ministrëve, çfarë ndodh? Para sa ditësh kemi parë që justifikohet ministra e jashtme se ka marrë toka bazuar në këshillin, në vendimin e Këshillit të Ministrave dhe Parlamentit. Dhe atë nuk e ka ligjë. Derisa Kushtetuta e Shqipërisë, ligjet organike të Këshillit të Ministrave dhe ligjet që miraton Parlamenti, ata janë të imunizuar. Dhe ky ka tamam formë një grupi kriminal që nuk e kap ligje. Japi pak ritëm, ndërkohë 6-a është qeveria dhe do të thënë praktikisht dega ekzekutive e saj është jashtë kontrollit dhe ditë për ditë ajo frymëzon një lloj autokracie që praktikisht është zhvilluar në të gjithë elementet e jetës shtetërore të këtij vendi. Shteti është autokratizuar në këtë sens, jo partitë. Po, shteti është autokratizuar nëpërmjet të një autokrati. Gjithçka investohet tek një individ dhe gjithçka e bën duke i parë me vëmendje shumë të madhe ata të cilët janë gati që atë ta ushqejnë me autokrati. Ma, një fat i madh për një individ, them në emër të stabilokracisë, një fat i madh për një individ me një lloj deviacioni psikoshpirtëror që të ketë një
një gëzim dhe një lehtësi dhe një qetësi për të bërë një pall të madh kombëtar për një kohë të gjatë. Natyrisht që është një fat i keq për popullin tonë, por një fat i mirë për atë cil, i cili ka ndjenje të tilla, kaq të egra të narcisizmit, të dashurisë për veten, të pushtetit, të rrëfimit të vetvetes si një njeri mall, një lider global. Por ai u shqet nga këto dhe gjithmonë ju dini nga historia ato që quhen henchmen. Ata të cilët bëjnë gjithçka që ju thot i pari. Yes men, henchmen. Janë gati të bëjnë çdo gjë dhe shkojnë deri sakrifica në kemi rastin e nazizmit kur ai njëri nga ata njerëzit më të afërt Hitlerit vrau veten dhe fëmijët. Këta ngoshta nuk do shkojnë deri aty se nuk ja uroi kërkuj, por ata janë gatshëm me bëj çdo gjë që ai thot. Regjia ka lokë tjetra sepse e kemi të nën kuptueshme, pra kalojmë tek slajdi i tretë. Autokrati e rrethon veten, siç e tham, jo vetëm me henchmen dhe yes men, pra me ata që i thon po dhe me qehajallarët, do kisha thënë si henchmen, por me oligark, mbrojtës nga këto më çuditin shumë disa gra të shkolluara, të cilat të marrin gjak në vetull në online për të mbrojtur me një lloj hajvanllëku, duhet thënë, si me thënë, gjithë zgjedhjet e gabuara, që vetë kryeministri nga njeri kupton që nuk janë shumë të sakta, po të tentosh që ta thuash, të gëlojnë, është një lloj laizmi i madh kombëtar që të pengon për të... Në këtë seri keqbërjesh, Adi, një nga keqbërjet më dhe Adi kush është, modeli i keq i politikanëve. Ato gra që i thoni ju, që bëjnë blogje dhe japin komplimenta, në fakt shofin ata që janë parlamenti, ke parë se si janë ato, si grifsha të nxjerrin syt, guxo thuaj një fjalë për atë të parin, të marrin shpirtin dhe ato pasa janë edhe deziluzioni, zhgënjimi më i madh që pson rinia shqiptare. Unë të hyn politikë dhe të bëhem si ajo, unë që kam marru universitet në Oxford, në Cambridge, këtu, ose atje, kam marrë diplomë të artë, edhe të futem politikë si të bëhem si ajo, dhe kjo është edhe një nga zhgënjimet më të mëdha të rinisë tonë shqiptare, cilë kanë frikë politikën, për shkak se i pari i detyron të bëhen ose vegla, ose dalin për jashtë. Dhe ti në fakt, për lirë të të vërtetës, ti nuk e ka pritur njeri këtë, nuk e ka pritur njeri këtë rëmbim, këtë hijacking të vëndit në këto dimensione. Nuk e ka pritur njeri. Mendoj që ne kemi qenë pak si përfaqësor, pak idealist, për të ndryshuar për mirë, por nuk e kuptuam dimensionin. Dhe këtu automatikisht vim tek 10-ta, që është autokrati tani, e ki ka dhënë formën gjithë vendit, praktikisht, jo vetëm sistemit shtetëror, por sistemit shëndetësor, ati të edukimit. I ka dhënë fytyrën e vetë, dhe praktikisht krijon dhe një lloj gëzimi irreal të jetës së momentit, që është ndoshta një nga paradokset më të mëdha. Do të thënë, ti duhet të përtasësh nga tmerri dhe ti biesh tavolinës me grusht, dhe ndërkohë sheh njerëz shumë të gëzuar përpara që thonë, po çfarë keti që del nga vetja? Si më thënë, ju keni lekë, se ju keni plazhe, keni vetura, dhe këtu ka ndodhur gjëra shumë interesante. Po aty ne dimë nda grupet e majta dhe grupet e djathta. Meqense këtu në Shqipëri disa kohë më parë, tani nuk përmendet më. Përmendni si modelit matës italiane Romano Prodi. Ju e dini që Romano Prodi nuk e di ka dalë në pension apo jo akoma, por shkon në punë me biçikletë. Ish kryeminist i Italisë, profesor universiteti. Nëse ne s'kemi aeroplan me shu zjarrin edhe kemi aeroplan posaçëm si ajo Air Force One që ka presidenti amerikan, i cili kushton mira e mira e mira erë në shërbime dhe udhëtime që bën ky njeri. Po nuk ka një nerv në këtë vend që të thot, po boll, më boll. Unë të them një shembull shumë interesant. Në kohën e Harry Fultz, një Amerikan që ka një kontribut të jashtëzakonshëm, shkolla e tij dhe Charles Telford Erickson janë dy shkolla që operojnë ende në Shqipëri. Ai jepte në drek në zënësve të shkollës çdo ditë një racion mish. Një ditë vendosi, tha. Ora, reagojnë të shqiptarët apo jo? Dhe i hoqi një ditë mishin. Se kohën televizive është e çmuar mal. Pastaj hoqi mishin e hoqi ajo në fund fare. Dhe në fund kur ngelën me racion mish në fund të javës, thanë, po mirë, ne s'kemi mish për ditë tani. Pra, ne nuk reagojmë. E keqja na ka ardhur ke dera secilit.
por duhet të reagojmë gjithë. Ajo që ndodhi sonte atje, ajo që ndodhon me datën 7, ajo që do të ndodhë vazhdimësisht që të na ngjallet nervi për të protestuar kundër keqbërjeve, sepse nuk jemi Zvicra, jemi Shqipëria, kemi pasuri të jashtëzakonshme, por ne na çon 258 ishte tani karburanti. Atje ndërsa zviceriani që ka rrogën 100 herë më të madhe se un, për 2 cent po ti arritësh çmimin, ai kërkon referendum. Mal, faleminderit shumë. Faleminderit ju për ftesën. Faleminderit juve. Mal Berisha,